Si, përpara do dëgjojmë përpara se ta vazhdojmë këtë moment. Po? Ka një vjen nga media ndërkombëtare, ka një moment Donald Trump ka qenë në një miting në mos gaboj në Minnesota dhe është qelluar, siguria ka ndryrë dhe e ka tërhequr nga stage-i ku ishte, nga skena ku ishte duke folur. Në një moment që natyrisht që në Shtetet Bashkuara tani situata gjithmonë edhe nxehet më tepër sa më shumë afrohet fushata, afrohen zgjedhjet e nëntorit, por e kanë qelluar si me armë, çfarë? Dëgjohet shtona dhe në fakt po ta shikoni edhe këtu ka një filmim që duket momenti kur është qelluar, dëgjohen të shtona dhe ndryn më njëherë siguria. Trump pareqitet pak më vonë i gjakosur dhe duket që vë dorën tek veshi i djathtë. Ndërkohë që paneli i emisionit sportiv 3D diskutonte për europianin, lajmi përriti për atentatin ndaj kandidatit për president Donald Trump. Alban Dudushi më pas do të vijonte në një maraton në RTS 24 që për më shumë se 2 orë gjys do të sillte lajmet më të fundi nga Shtetet e Bashkuara. Unë kam 6 vite që jetoj në këtë vend dhe kam pasur rastin që t'jem pjesë e, domethënë, të jetoj në presidencën e Trumpit dhe në presidencën e Joe Biden. Ashtu sikur se edhe juve e dini, të paktën nga informacionet që merrni nëpërmjet tabloideve të huaja dhe kryesore ato amerikane, është se vendi është realisht në një kaos shoqëror, në një ndasi që nuk e ka parë as edhe një amerikan që nga viti i luftës së dytë botërore dhe i luftës së Vietnamit. Kushdo që flas, qofshin këto njerëz të punës, njerëz të rëndomt, janë kaq të ndarë dhe janë le themi, sepse ndarje ka, ndarje kemi pasur gjithmonë, po një ndarje në dy skaje shumë të largëta me njëra tjetrën nuk është parë ndonjëherë më përpara. Doran Vojka po nga Amerika rrëfen se komentet atje tregojnë se prej vitit 60 nuk dëgjohen lajme të tilla. Doran Vojka është me ne. Doran, përshëndetje. Përshëndetje, Alban. Lajm i trisht pa diskutime dhe besoj edhe shumë i rënd për Shtetet Bashkuara të Amerikës, atentati i sotëm ndaj Donald Trump. Këtu në Amerikë ishte që është në kohën e vlezërve Kennedy që nuk dëgjonim kështu lajme, pra që është në vitet 60 që nuk dëgjonim kështu lajme dhe sigurisht që lajm i trisht, por jo i papritur mendoj unë. Kanë qenë kote fundit, kemi pasur një nxehje të situatës, jashtëzakonisht të situatës luftës të garës për president këtu, edhe nga fakti se në debatin e fundit me Joe Biden dhe Donald Trump, Joe Biden i pati atë performancë shumë të dobë, dhe nga ana e ekranit të madh, nga ana e ekranit të Joe Biden, ne shikojmë gati një puç për ta zëvendësuar Joe Bidenin, dhe këta situatë të majtët, kanë qenë në një agoni të plotë, sepse disa prej tyre duan që të Joe Biden të vazhdoj garën, disa prej tyre duan që ta Joe Biden të dalë nga gara, por të gjithë nuk duan që të fitoj ish presidenti Donald Trump. Dhe mendoj që këtu ka ardhur dhe ajo frustrimi i njerëzve i këtyre terroristëve, do të gjojë se këta janë terroristë si përnë këtu veprimesh, që kanë bërë këta atentat dhe presidenti Trump. Raportimi nga New Yorku nuk do të mungonte në këtë maraton që zgjati deri në agim, edhe nga gazetari Denion Drenika. Çfar zhurmon aktualisht në Amerikë në lidhje me këtë ngjarje? Tash për tash po flitet për hetimin me mundshëm për vrasjen e presidentit të kaluar Trump, pra kandidatit të sërishëm. Pra investigimet janë në kërkim të gjetjes së fajësisë për përpjekje për ta vrarë. Polemikat ndoshta janë pak herët për të shpërfaqur, për derisa nuk kemi një përfundim zyrtar, aq më tepër që sapo janë duke u kryer hetimet kryesore. Po e rëndësishme është se gjitha kjo, të paktën sipas të gjitha informacioneve apo opinionit krijuar, është për shkak të një gjendje që gjithashtu është krijuar rreth kandidimit, polemikave të ashpra për kandidimin e mundshëm të zotit Trump.
78 vjeçari Donald Trump sapo kishte nisur fjalimin e tij, ku u dëgjuan të shtëna dhe një plumb i kaloi në pjesën e sipërme të veshit të djathtë. Ky atentat vjen pak ditë para Konventës Kombëtare Republikane, ku Donald Trump pritet i konfirmohet nominimi i partisë si kandidat presidencial në zgjedhjet e 5 nëntorit. Një lajm i mëvonshëm nga burimet e policisë, në fakt thoshte që atentatori e kishte nuk arriti të qëllonte asnjëherë në shënjestër, pra asnjëherë në drejtim të Zotit Trump. Të gjithë plumbat kishin shkuar bosh, njëri prej tyre ka thyer xhamin e teleprompterit që qëndronte përballë presidentit dhe një copës e xhamit të thyer ka fluturuar dhe ka goditur veshin e presidentit Trump duke e gjakosur. Kjo është dinamika sipas burimeve të policisë.